Saga të ulta të policisë shqiptare detyroi drejtorin e përgjithshëm Hysni Burgaj, që të urdhërojë ngritjen e një grupi të posaçëm punën për përcaktimin e strukturës së re të tyre. Nisur nga niveli ulët i rrogës që merr çdo efektiv policie, drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit vendosi krimin e këtij grupi pune që do të ketë si detyrë përcaktimin e strukturës së pagave për punonjësit e policisë dhe ata civil, me parimet e Bashkimit Evropian. Grupi i cili është ndarë në dy nën grupe ka rishikuar të gjitha të dhënat e brendshme të policisë së shtetit dhe duhet të hartojë kuadrin e përgjithshëm të skemës aktuale që ndikon në pagat e punonjësve civil dhe atyre shtetëror. Prej shumë vitesh policia shqiptare ka mbetur në të njëjtin nivel pagash dhe si pasoj për punonjësit e saj është bërë i pamundur përballimi i jetesës. Referuar shifrave, paga minimale e policisë shqiptare është 33.000 lekë të reja, ndërkohë që vendet e rajonit rezultojnë të paguajnë policinë e tyre shumë herë më tepër. Sipas dhënave zyrtare të bëra publike së fundmi, mësohet se dhe policia e Kosovës, shteti më i ri në rajon, i paguajnë punonjësit e policisë gati dy herë më shumë se tek ne. Kështu një polic në Kosovë merr minimalisht 430 euro rrog mujore, ndërsa një punonjës i policisë në Maqedoni paguhet 350 euro. Nga ana tjetër, dhe policia e Bosnjës i paguajnë punonjësit e saj me 380 euro. Ndërkohë që pagat më të larta të këtij sektori në rajon, duket se i ka Malizi dhe Greqia, respektivisht me 600 euro dhe 900 euro. Ndërkohë që policia shqiptare taksohet më shumë sesa policitë e vendeve të tjera. Problemi i nivelit të ulët të pagave të policëve shqiptare është ngritur shpesh dhe nga sindikata e policisë, e cila që nga krimi i saj ka këmbgulur në rritjen e pagave dhe sigurimin e jetës për çdo uniform blu.